Biznesi lindë nga ideja e fitimit për vete, por është dëshira dhe përkushtimi ndaj shërbimit për konsumatorin, ajo që e bën një biznes të rritet. Siç njofton kolegu ynë Astrid Lulushi, kur këto dy ide bashkë rendohen, ato sjellin sukses. Si ky një kompanie të vogël shërbimesh telefonike brenda një komuniteti shqiptar në Detroit të shtetit Michigan. Ky është Det Beleshi, veprimtar shoqëror dhe biznesmen, i ri, i shkolluar dhe familjar. Deda është nga Rosheni, a i erdhi në Amerikë 15 vjet më parë. Në vitin 1994, ku kam ardhur këtu, gjëja më e pa prekshme në atë kohë, ose gjëja do thënë, si thush, molle ndalur ishte të bishe telefonin me Shqiprinë. Fishe 5 minuta dhe të hargjojnë $20, do thënë ishte diçka e pa pranushme. Det Beleshi sot është themelues, pronar dhe drejtor ekzekutiv i kompanisë telefonike Iliria. A i me krenari thotë se punëson 8 persona. Duke parë gjithni anën ekonomike, kuptohet si kapitalist, në jetën kapitalistë amerikane, në rratë parë do të njerëzit punojnë për mirë qenjen e tyre, por për t'jarë në dhjim dhe komunitetit. Atëherë mendova që t'hap Iliria Telekom. Iliria Telekom në vitin 2005 erdhë me një platformë shumë të re dhe moderne. Në 2008 është investimi përfundimtar dhe më updati që ekziston sot në United States. Pra në qofë se do të them për shumë tarifat me Shqiprin, Tirana është 2.9 centa. Do thënë besoj që është një qmim shumë i lirë dhe s'ka ndo një kost. Zoti Beleshi thotë se Amerika vërtet ofron mundësi, e madi është vendi ku diskriminimin dhe emigrantit nuk dalohet thuese fare. Dhe ideja njëme që kanë dhënë Iliria Telekom, sepse këto emrat janë bërë të përdorshëm duke patur ndjenjë kombëtare. Iliria Telekom, unë jam munduar dhe kur e kam vendosur me qëllim, që Iliria janë gjitha troje teknike, nuk ka rëndësi ku jeti, jenë Kosovë, jenë Shqipëri, jenë Qamëri, jenë Maqedoni, të gjithë shqiptarët kudo që janë, le themi janë 8-9 milion, të gjithë së bashku flasin një network dhe nuk hargjën asgjë. Kjo ka qenë ideja që kam vendosur edhe emrin Iliria Telekom. Ka vite që arta e biznesit shqiptar në Amerikë ka ndryshuar dukshëm. Para viteve 90, shqiptarët i shije më shpesh në biznese ushqimore, si restorante, kioska ose në tregun e pasurive të patundshme. Rënja e komunizmit dhe hapja e dyreve të vendit për udhëtime lirish në botën e jashtme, përkohë gjithashtu me zhvillimin dramatik në teknologjinë elektronike të informacionit, pa internet, kompjuter, portative, telefon, celular, sot as mund të mendohet. Duke parë këtë nevojë të komunikimit të shqiptarëve me vendindjen, Det Beleshi i lindi ideja e krijimit të kompanisë telefonike. Për 8 vjet jam shumë i lumtur dhe i kënaqur që pjesa mbi 90% do thënë të shqiptarëve që kanë filluar me mua janë sot me mua, sepse në telekom business si rezultat i konkurrencës vazhdueshme dhe i teknologjive që afrohen, ne sot jemi krenar për teknologjinë që afrojmë dhe jemi konkurent me të gjithë kompanitë që operojnë sot në Amerikë. Një problem për shumë biznese të vogla është quajtur miti i sipërmarrjes. Supozimi mitik është se një ekspert në një fushë të caktuar do të jetë ekspert në drejtimin atij lloj biznesi. Në fakt, thotë Zoti Beleshi, aftësi të tjera për menaxhimin e biznesit janë të nevojshme për të mbajtur një biznes të punojë pa probleme. Deda është diplomuar për gjeologji minera, por vendi i ri duket se kërkonte edhe profesion të ri, siç bën shumë prej të ardhurve. Anë tjetër do thënë që është në perspektivë për ne dhe kemi lëvizje shumë pozitive, është edhe afrimi i këtij shërbimi në Shqipëri. Edhe gjetja e klientëve të rinj është sfidë madhe për pronarët e bizneseve të vogla. Zotit Beleshi duhet të punojë për marketingun e biznesit të vet çdo ditë. Dhe fakti që mes klientëve të tij ka edhe jo shqiptar tregon se kompania Iliria Telekom ka hyrë prekosh në rrugën e zgjerimit. Një tjetër zhvillim në gjirin e komunitetit shqiptar të Michiganit është puna për krijimin e një televizioni që do të quhet TV Iliria. Ky projekt është fryti bashkëpunimit të disa afaristëve nga gjiri komunitetit. Po, unë jam Eduard Aliko, kam 12 vjet që jetoj këtu në Michigan. Së fundi jam i angazhuar me një program televiziv për ta ngritur qoftë si teknologji, qoftë edhe si program. Dhe deri tani jemi në hapat përfundimtare të përgatitjes programit.
është instaluar, është përzgjedhur teknologjia që është një nga teknologjit më të mira që përdoren në studio televizive dhe po bëjmë përpjekje për përzgjedhjen e stafit profesional për të bërë të mundur prodhimin e programit. Shumë shpejt do të jemi në transmetim në disa rjete, duke pasë si qëllim që programi jonë të ketë audiencë sa më të zgjeruar dhe kryesisht të mbuloj edhe zonat ku si New Yorku, Chicago, Boston, Washington, ku ka jo vetëm dinamik politike dhe biznesi për komunitetin, por për që një program që do të informoj, do të edukoj, po dhe do të mësoj nga audienca, nga teleshikusit. Zoti Aliko thotë se bisedime po zhvillohen me kanale kryesore televizive në Shqipëri dhe Kosovë, që televizioni Iliria të bëhet një zë i diasporës për shqiptarët edhe në Ballkan. Astrid Lushi, Zëri Amerikës, Michigan.